Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama i theksoi edhe një herë që ndrimin e tij se plani franko-gjerman është ideal, pasi e çliron Kosovën përfundimisht nga Serbia. Plani franko-gjerman është ideal për Kosovën në aspektin e pragmatizimit politik, se nëse është ideale që Serbia të dorëzohet të shtrihet për tokë të kërkoj falje, të paguajë dhe shpërblime të tjera, kjo është ideale, por një botë që nuk ekziston në botën reale, plani franko-gjerman është edhe koha që ideale që Kosova të çlirohet përfundimisht nga Serbia dhe, dhe të formojë subjektivitetin e vet ndërkombëtar është shumë e thjeshtë kjo dhe shesimi do të radikalizohet ose jo në Serbi, këtë letë ta zgjidhë me serbinat ata që e zgjidhë Serbia me ata. Shesimi që duhet të ketë Kosova është që topin mos ta mbajnë zonën e vet, duke luajtur në mbrojtje të gjathtë kohës dhe pasaj duke përpjekur të përfitojnë nga marrëzitë e Serbisë për të marr topin dhe të heqë nga gjysmë fusha e vet. Edhe të thotë ne i bëm detyrat tona. Tha Ramani emisionin Opinion.